Anglisht krejt, mirë. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, kush telefonon? Lindoni nga Peja. Lindon, më thuaj, kush bën më shumë show në Kuvend? A i ki me opsiona kështu? I kam opsione, janë gjithë kryetarët e partive. Bek Berishën a e ki aty, sa Nuk e kam Bek Berishën. E që show më të madhe nuk i ki. Po mirë, e kemi Albin Kurtin, kemi Memli Krasniqin, kemi Lumir Abdixhikun, kemi Ramush Ramushin a e Haradinaj. ki. E kemi Ramush Haradinaj, qysh nuk e kemi? Ramushin, Ramushin. e Pse ki. Ramushi thua, Lindon? E, pse është më i miri, për shumë. Edhe është një dhe i vetmi. Mirë, mirë Lindon, faleminderit. Edhe për të kallëzoj që unë jam originali. Ta tjeti ki krejt imitime false, e thonë, për shumë. Unë e qatë e thëmë që ashtu qysh e ndjej. I ndëgjove komentet për veten tash? Këtu në 10 herë 10 një telefonues ishte para pakisht për ty në Jo, opsionet. jo, çka ka thonë, a muj me ditë? Që e bën me qesh shumë. E bën me qesh shumë, po, çka ishte Edhe që tjetër? si në judo diçka, tha Po, që... del si me dal në judo, po, kështu si mu rraf me dikë, po. E, nuk kam faj unë që kam trupin në natyrë që ashtu. Unë ushtroj, nuk rrish që këta me flajt në gjumë deri në 2, e veç kur o puna me votu me dal aty. Unë ushtroj, unë nuk jam si këta kingja, për shumë. Lindon, thuaj, kur ka fillu kjo pjesa e imitimit për Ramushin? Sa vite e bën? Që një 5. E ke pa të dikush pas e ke fillu edhe ti, apo në ndërkohë ai ka fol ti veç ke fillu kështu e ke imitu? E, veç për ai gore, ja kom nisë, dhe tani veç ka thonë jo po din me bo mirë, jo po din me bo mirë, dhe më ka tana. Mirë. Mirë Lindon, faleminderit. Faleminderit shumë e juve, kalofshi mirë, tung tung, Tung, tung. ju përshëndes. Edhe ne ty shumë. Është fantastik. Po. Në imitim të Ramushit, Lindoni është fantastik. Zëri Lindon të shumë i bukur. Po. Pastaj kur fillon me to të Ramushit, unë besoj këtë është dikush tjetër. Edhe habitna qysh Lindoni në fakt. Po, ama duket taman sikur me fol Ramush Haradinaj, është fix. Ama dhe tipi një ditë që tha unë jam i drejt foli qysh të më vjen, se që ashtu fol Ramush Haradinaj, fol qysh t'i vjen vet. Bile më pëlqej që që tha nuk jam si këta qingja. Kinja, kinja, kinja tha. Nuk e di, nuk e muajta mend shumë mirë, po megjithatë më pëlqej Nuk shumë. flaj si këta unë, tha deri në ora 2. Dal veç me votu. Kinja. Mirë, marrim telefon.